Për shumët. Normal që festa Bajramit karakterizohet me flijimin e kurbanit, mirë po, nësi besimtar me flijim në nënkuptujmë edhe flijimin e çdo, apo largimin e çdo dukurie të keqe, cila nuk i përket shoqërisë njerëzore për më afru me njëri tjetrin me pas një jetë më dinitetshme, me pas një jetë më të mirë, me afru dorën e pajtimit, me afru dorën e ndihmës të ata të cilët nuk kanë mundësi sot që ndoshta të festojnë. Në sot në ligjëratën e Bajramit jam fokusu më shumë të morali, sepse edhe vetë festa Bajramit thret më shumë të moral. Edhe Bilecik edhe një thanje të pejgamberit a.s. që për kësaj thanje, edhe pse e thanun para 1400 vite, sot na i gjajmë shumë institucionet tona që merren me këtë thanje të pejgamberit a.s. Ai më një rast kur ka dashur që të shmëngulet nga Meka në Medine, sepse jeta e tij në Mekë ishte e padurueshme për shkak të kundërshtarëve dhe të armiqve të tij, kur ka bë marrveshje me banorët e Medinës, ka kërku disa gjëra. E para që ka kërku ka qenë, më thanë, që njerëz të adhurojnë vetëm Zotin, sepse janë krijesa të Zotit dhe vetëm ai meriton të adhurohet. Kjo është e kandit aspektit fetar. Mirë po, gjitha tjera që i ka kërku janë të aspektit, dhe më thanë, të aspektit shoqëror. Ka kërku që mos të gënjehet, ka kërku që mos të vjedhet, ka kërku që femra me femër mos të abuzohet, ka kërku që fëmija, dhe më thanë, mos vritet. Në emën edhe gjithë bashkëpunëtorëve të mi, në emën gjithë Aliancës Kosova e Re, gjithashtu uroj që kjo festë e solidaritetit, po edhe sakrificës, të shërbej që të ushqejmë shpirtat tonë, ma tutje të vazhdojmë të gjasim dorën për ata që kanë nevojë, dhe në shërbej si dritë udhërfyese për të ardhmen dhe për gjitha vendimet tona. Kjo festë na bën gjithë dhe me reflektu, ashtu si që thatë që duhet sakrifikohet, nuk mund të arrihet një qëllim më i madh pa sakrificës së cilit. Edhe kjo është një moment që ne duhet të tregojmë zemërgjërsinë edhe për ata që sot ndoshta nuk janë më fatlumët në këtë botë. Dhe uroj që numri i tyre të zvogëlohet, që mos të kemi të varfër, mos të kemi shumë smur, por të gjitha të ngritet në qenja dhe nivelli jetës, spari në Kosovë, pastaj edhe në gjithë botë natyresht. Ne shpresojmë që urimet e paqes, tolerancës, të mirësjelljes të vazhdojnë të mbesin gjithmonë mendjet edhe të thuhen nga ne. Ne kemi natyresht një përgjegjësi edhe si politikë bërës, edhe si ata që tjertë i kanë sytë nga ne, po që do të vazhdojmë në paqe, në solidaritet, në tolerancë, mbi gjithë edhe në vlerë në respektim se cilë. Gjithë qytetarë që besojmë që të shkojmë dhëtë matë mira. Me gjithë ju. Shajnë.